Ele é forte. Nunca me chegava tão mais longe. Porque depois te tragou-me sorte. A por onde iria? Eu. A qual não vou ir por onde iria? Pô. Como não vou ir para Pune. Até. De ir a só ter a lhes olhar todos que a Ariona que adoste. Como a Pune o chama. Acho que a Cadoste, Ariona. É, Ariona, acho que a Cadoste. Que a Cadoste me pôs para nesse da velha de mundo. Mas iria nunca com a Vanessa, na verdade. E não é verdade, nós vestir-me posso sair na vida. Com aqui de fim-me-se muito este problema. Só na cama da treta, não oparime. Aqui é Daniel Vaz, uma vontade de hoje desse mundo. É da tua cama, controla de vez em quando. Posto, mir, nunca esquece. Para me dizer isso, Dercon, uma diz que a emissão com a chuma impacto. A emissão que eu sou a today, pode que ane, can impacto e arzá com chuma. Edhe uroj dhe shpresoj dhe jam e bindun që kushdo që po na shkruan këto momente dhe ka një vend punës për ty, ka me na kontaktu. Ju lutem regjia në këto momente, shfaqeni numrin ton telefonit të emisionit Kosova Today dhe e kam një ndjenjë që kam e dalë dikush dhe me të ofru punë. Dhe mundësisht si pasi e duhet jetë peja, po sepse ju jetani aty dhe i ke dhe fëmijët aty. Dirije, çka me thonë, një nane kash të fort, këtë nane atë janë të forta, po... Se cila nga për e vlad është e fort. Sidomos kër i ka dhe për shemull një, dy, tre për mrapan. Edhe pse unë e dej para dy jave, se ku mba jetën. Nuk u mujtë me stabilizu vetën dhe i tash. Jona i ku nga kjo botë tash vonë? Që një muj. Një muj. Datë dhe dhejtë një muj. Po në shdo ditë shkajtë e burë Jonas. Shdo ditë, shdo mas ditë. Kur shkoj aty më doke që ati flasë me ta. Se gjithë mund më bëjke mami, I love you. Do me thonë kur si a këta isha më bëjke mami. Pse s'po ma këthen? Pra jona s'kam ri me shkuas në klasën e parë? Jo. S'kam ri me shku në klasë, por s'kam ri me shku. Po shështë nuk për fëmijë. Ke edhe qita tjera, edhe për hirtë tyne, sa të që mërzia është tje pre madhe, unë s'kom qka të thamë zë të vetë tje përjetu, po... Por ato qika që i kënë shpe, për amanetit që t'i ka e pjona, dush me marrë vetën, me uqu edhe me ecë. Për atë arsye edhe mundona. Mundona shumë edhe pse ka jarë nuk kam... S'kom as vullnet më shumë. E tash po e kam pak ma të fështirë kur po shkojnë fëmijët në shkollë, se jam ku në mësu me me konë gjithë me jonën, me më folë, me kesh, më që me këtësy, se u konë fëmijë shumë me hërësh. Tash pak është dhe fështirë, po, me kalimin e kohës. E pash edhe ish... Jona e bukur, ndër tjera, në fotografi që na i soli nuri, Shumë. edhe një qik e bukur, por urojmë që ljutë të tjera të tjeni me shumë.